zbor. Vedem kështu bojnë gjonët. Kështu. Prezentojë që i ke Tiranë. E ke taku në njerë? Asihe. Asihe. Se ke taku një Tiranë? Jo, asihe. E ke taku të gjithë? Jo, jo. Këtë jo, nisha lavë edhe unë i herë. Plaka se po bole gojë, nisha lavë. Ta prezentojnë Lali jo të shikë. Po realisht është bo se vapë. Po tash po marrim dhe kopshin këtu poshtë rruga tjetër. Ka dalyll fare. Marrim dhe shkollën këtu përballë. Kopshi këtu ka dalyll. Po, ka dalë mirë më shumë. Ua. Alas ka marrë. Shkolla aty për mrekulli. Shkolla ka vetë 4 ditë. Rrofim ne pleqit shijojmë çik. Hajde ta presim me Tiranën aty dhe. Po vjen kem si ditë. Ka ende shumë punë për të bërë gjithë lagjes, është lagje informale. Gjerë që është administratori i ri, zonja do të takon dhe është fanë që ja shumë më... Jo, më jo, nga ditë. Jo, jo, thuj atë që i thejë kërë minisë, thuj atë që më themo. Kitë ka. Po se rëtë ju të shmenë mi të cjutë dy dhe nuk bërë që... Jo, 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 që është kjo kasi, ishte... Që është kur? Jo, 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 jo. Hajde, nona, nona. Vetëm ju, vetëm ju. Këtu kemi një princeshtë vogël, Miriam, është do të me bugër i lagjës dhe me zbuta. Hajde më Luisi të apën që të gjithë. Mjekin. Këtë të gjithë në gjithë. Se e. Këtë të gjithë. Këtë të gjithë. Këtë të gjithë. Lagja është prish në të njështë, përse e mori dërmë. I kam vdekë të gjithë janë, i kam vdekë të duaj janë në njështë. Për të gjithë lagja që të falenderoj, se ka që në lagjë të gjithë. Këndivet për këmë shio. Agimi është donatori, Agim Tabaku, bashkë me të birin, në ka bërë një realisht një ndim shumë të madhe. Dhe do në bashkohen. E në miku. Më i padruar i është Supermani, Doeli. Edhe vajza që jeton në një qeshtat, vajza tjetër jeton në Barcelonë. Sa e tërgoj që gjedit se tim dhe që i zodi shpisë. Jebe dorë. Jebe dorë që gjedit. Doeli. Jebe dorë. Doeli, mos ik vetë. Jebe dorë. Jebe dorë. Jebe dorë. E tërgoj si kon Spider-Man ime. Spider-Man. Spider-Man. Se kon Spider-Man. Hajde shumë i shpinë një. Po. Kjo është shpia jote? Po. E gjysht. Shpia jote është kjo? Edhe gjimë në gjimë. Pa tjetë për në spekte. Spadjermeni është konë ke kërëministës dhe ti e një ishi këtu. Po, dhe e gjimë duhet, pa mërë. Edhe i birë. Edhe në orë këtu. A ki ma fro pa në shumë? O dhe gjërë që? Si jemi? Mim? Shumë një. Ja ka një nejë shumë, muve, si për martë të kimit, se kini me heqë i vartë të nabëtë. Sa në qajtë kanë qesë? Dhe në fare, dhe në fare. Për në zote për shumë falimderit. Në mi u të kam pas jetë shumë vështirë, pa të patë një barë më pak, në një shetë si një... Spider, hajde një ku Spider. Do hili, hajde. Hajde një ku Spider. Hajde, hajde. Do t'jemi shumë të lumë, të në varë dhe të zhjë. Si për Spider, mejmi? Sot ka pozu gjithë ditën, e ta shumë të shumë të pozojnë një qikë, po punojnë shumë e zërë. Sa gjithë?
Kemi dhe dhurata, kemi dhurata? Mami, do t'i thejmë falimderit? Ku e falimderit? Queda i camion tu. Vas ve lopat. Ka gjyqi që po përgjën. Përgjën, ha? Po. Në rëngën. Do të qëllin, do të cilin në një Spider-Man. Spider-Man? Do të cilin në një Spider-Man pa tjetër. Se e meriton. E meriton. Në mjë, ka vetëm dy vajza. Një vajzë e tonë ke njësi e shtarë. E që unë e kemi pasirë këtë qërëjanë, dhe ne kemi kopshu njëri. Jo, aty s'ka gjë. Fatisisht, jetë e ka marrë dy djemë edhe nusën, edhe ka vajzë. Një vajzë tjetër jeton në Barcelonë, vjen 2-3 herë në vit që e viziton. Ta shi ka dhe një shpi që edhe mund t'i prejse ta mamë. Ate, po, shumë për jenderit. Që vrisë, ka shkisë edhe, si do mos edhe si formasi. Nga bau punë. Gjimta babu shumë. Me kënaqësi, kem vend me kënaqësi më të madhe. Mos më zënë. Ora, do gjim çash, do të jesh me shumë ndër për gjithë ju, për frëndesë. Si ju ka shumë si për marrë. Meriton se gjithë mësosh. Do të kenë zemërgjësim tënde. A jo. Të gjithë si për marrë, për në Shqipëri. Ti na miku t'ja ke bërë shpinë nga nata në ditë. Edhe në seksionin t'i shka që sot 14 vjetë më parë, nda në e thadja di popër. Edhe sot kemi dhe gëzim që kemi ardhur ju. Ma e kemi të gjithë dhe... Sot, të bënë 14 vjetë. Për vjetonë. Mamë mi... Për që e ndonë qimë? Pa e ndonë në 31 vjetonë. Në përvindarim. Në fanë gjurën e fyqen tjarë, gjithë me gjurën e matë, për të këtë në bashkëfisë. Një rapë në qalë në kokë. Qërë viti? Në 2006. Rodi 15 ditë. 16 vjetë. 16 vjetë ishte qëmë. Gjimo në jera rojmë që ka pasi shtetë, ku festoj jo me fishek zjarë nga të gjithë, po me pluma nga të gjithë. Se në jera harrojmë ku ishim. Si kemi jetuar edhe si jemi. Që me bërë një vërtet? Dhe me thëmë, ku kemi janë bërë tani 4 vjetë që nuk shqitën fishek zjarë. Që i ka vetëm bashkija dhe me vendim qeverisë. Kemi harru kohën, jo vetëm të fishek zjarë dhe personale, po dhe të plumba për personale që se cili feston të me... Tu e në bërë shpisi, tunë. E s'ka qenë për e qenë vjetës, për 7-8 vjetës. Dhe i për 7-8 vjetës është një katastrofë. Në gjire gjumë e armë, dhe të një, me pëshek gjumë e pëshek zjarë, kur ke e gëzimë, pa jo me armë. Të gjumë me armë, të gjithë, të redhe për jashtë. Në përne i kabi i tunin dhe ishe të fundejtë në bërë në shëtë dhe. Fatë kështë janë në mërë. Fatë i ti, fatë i ti kështë. Në vegjelia dhe të amin, amigo. Mami! Po shpia u rafshua këm të dhe, no? Jo, më bërë që ashtu në time të kumë, të dhe ajve bërë. Nga tera, e ndë më tonë, rafshuar po të sjetë. Komplet u rafshuar. Shatruar muri kemë bërë me familje, pjesa në më tonë. Komplet kemë prishur qartë me gjitha në muri. Me sonatim, me të gjithë, me filmu, me grafjallu. Nusë atë kemi parë edhe për forcinë gjithë, kemi bërë si për se s'kishe parë të rrasë, ishe shkatëruar totalisht, i kemi bërë me... Më bërur, po për të me bërur, shumë mirë, me gjithë, me zgarë, me eko, me gjithë, kam bërë shumë, ishe? Dhe ishte një ato rrasë, zë gjumë mizë, në qëse shkujmë vëndet tjera dhe lagja thot, është dhe kjo dhe kjo, kjo është një zonë, ku gjithë lagja tha, realisht është bërë se vapë, është gjithë familja më e këputur që s'kishtë. Në gjithë që a i ka ndohë, plus edhe tërmeti ishte... Edhe tërmetin e kishe mamë. Edhe tërmeti, një vitë kisha që gruja me gjithë qoni dhigje, dhigje të dëmë, edhe qoni e gruja. Po... Mëra 5 mushë. Po, i tërgohet për misë. Edhe dhigje të dëmë.
Tani e ato të intermediate parë janë mbyllur përgjithsisht? Janë mbyllur, dhe përmise kanë ngelur e tretë fundit. Po ndërkohë për shumë jatë të shpi tjera që të shkojë dhe sot. Me tërmetin e parë kishim një justifikimi të bënim kura. Me tërmetin e dytë të zbatojmë porosin tuaj, do t'i mbledhim aty ku janë. Në shbërë gati si qatë porosi gjithë terenin dhe qa, për t'i bunguar aty. Mbaroj terenin në ndroq, në pez, edhe në kashar. Kemi gjithë të tërmetin zahër dhe shofë rrugës për një shpi tjetër. Ta shofë dhe terenin aty. Dhe ne jemi gatë me pastrimin dhe gjithë teritorin e kopsitu. Por, rrasin e mikur, gjithës është një gajgjët banuar, këtu po bëhet kopshti, ke rruga tjetër. Mbas të mbaroj dhe kopshti, do fillojmë gjithë rrugica dhe gjithë bloku poshtë i Kodërkamës apo ka filluar. Në anën tjetër një institut, shkolla që keni financuar ju, shkolla Nën Tereza, dhe shkolla në vjeqare, e nesme në hyrjet institutit Gustavo Krahmat, që pa ma ditë kërë shëmë ndërtesa. Në vend që kompletohet lagja, qerdja, kopshti, shkolla, nuk ka nevojë për shumë fëmijë të shkojnë dhe të dynte në Laprak. Viti i tretë këtu që kemi më probleme me përmbytjet e lumit, që ku mbaron projektin e lumit të saj, kemi filluar tani gjithë të pashtet lineare. Para pak ditësh ishim nga anën tjetër të lumit tek familja Kepesman. Kjo në moment që janë stabilizuar, shqetësohemi për hallet tjera, po jo më për përmbytje dhe për shkolla kopshti qerdja që kanë qenë hallet edhe para 4-5 vite. Gjithë si ne dhe jemi supporti vazhdushme për amikon, jo vetëm me këtu, me kajtë. Ka folio dhe jam shpjeguar dhe tja, qëto dhe mundësie, veshje, mbrat materiale, qëto i gjithë që ka nevojë sepse realisht situatë është. Falim punë, Keni bërë zgjedhjen e durë, në kohën e durë. Kështu që halla të gjitha. Një anë i të keshë bërësi. Shumë faleminderit. Jo, në qënë dhe këmë shumë faleminderit. Ja, një për bëhën, e atë një për bëhën. Spider, hajde Spider. Hajde Spider me në apë rrugën. Thank you.